Unë jam Afan Elezi, jurist. Në këto zgjedhje jam propozuar kandidat për deputet në zonën e gjasht zgjedhore nga Koalicioni Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa. Duke qenë kryetari forumit të rinjist të Alternativas, dëshiroj që në këtë prezentim të drejtojmë të rinjve, studentve dhe bashkëmoshatarve të mi. Në të vërtet, të rinjt janë një grup veçanërisht i marginalizuar në Macedoninë e Veriutë mungesa totale e përfshirje së të rinve në hartimin e politikave publike nga autoritetet rezulton me mosbesim të thejl të të rinve në institucionet publike. Për më tepër, vendin me 48% të të rinve të papun e zë vendin e tret në Europë përsa i përket papunësi së të rinve. Një përqindje kjo që është edhe mëj lartë në rajonet ku jetojnë shqiptarët. Kur kësa i shtojt edhe nepotizmi, si dhe politizimi dhe partizimi i gjdo sferet e jetës, shumica e të rinjve ta sot duan të largohen nga vendlinja për të siguruar ashtu një jetë më të mirë. Me gjitha të, të rinjt janë liderët, politikanët, edukatorët, novatorët dhe pundënësit e ardhëshëm të vendit dhe ne duhet të ofrojmë atyre një të ardhme në vendlinjën e tyre. Gjatë qeverisje sonë, përveç masave për të lesuar hyrje në të rinjve në tregun e punës, Koalicioni Alianca për Shqiptare dhe Alternativa në programin shtetë për të gjithë, do të zbatoj edhe një numër masash konkrete për të adresuar sfidat më urgjente me të cilat përbalen të rinjt në vendin tonë. Kështu, me qëllim të ndalimit të emigrimit të rinjës, për qdo të punsuar dheri në moshën 30 vjeqare, subjektet afariste do të lirohen nga kontributet në afat për 3 viteve me kush që paga neto mos të jetë në pagën mesatare shtetërore. Po ashtu, në funksion të këti synimi, do të bëjmë mullje e 50% të kapitalit filestar prej 5.000 euro për të rinjë moshës prej 18 dheri në 29 vjeq që duan të hapim biznese private, dërsa për kompanit që punsojnë studentë brenda 6 muajve pas diplomimit, do të mundsojmë lirim nga kontribute për 2 vite. Ndërkaqë, duke të qenë të ndërgjeqëm si akti mëjlartë patriotikë, sot është bërë punësimi i të rinve, ne në mandatin ton 4 vjeqar, do t'i hapim 25.000 vendet të reja të punës në sektorin publik dhe privat, sepse shteti duhet të takoj të gjithve dhe sepse tash është koha.